Publicisti Mustafa Nano ka mbledhur në një ceremoni të veçantë personalitetet të shumtë të elitës politike, kulturore dhe publicistike në kryeqytet. Adhurues të penës së tij, miq dhe dashamirës të Mustafa Nanos, ishin në promovimin e librit që mban një titull disi intrigues, për vetë faktin se autori është I lindur në jug të Shqipërisë dhe sjell për lexuesit një libër që mban titullin Unë jam Geg. Kjo ndoshta ishte arsyeja që Primo Shllaku mori përsipër të shkruante para thënien prezantuese të këtij botimi. Disa pikpamje të ndryshme, unë e quaj si një sukses shumë të madh, jo vetëm të Mustafait, por edhe të eseistikës shqiptare me profil kulturologjik. Ndërsa vetë publicisti, rëfen diçka për këto botim të tijin, I cili kësa e rave vjen për mes shtëpis botuese UET Press. Mua më ka intriguar gjithmonë kjo dikotomia, po e quaj dikotomi, Primos nuk I pëlqen shumë, geg tosk. Rilinda si tanë e ka nisë aksionin e tyre komtarist me apelin geg dhe tosk, muslimanët krishterë, boni tokë. Ky lloj apeli tregon që ka pasi problem midis geg dhe toskve. Unë jam marrë me geg dhe toskve, me muslimanët me krishterë është një çështje tjetër. Është më rëndësishme ndoshta. Mund quhet I zgjidhur problemi I dikotomisë gegtos. Unë nuk gjej sot një njeri gati 15-16 vjet më vonë, një njeri që ka bërë një progres intelektual të jashtëzakonshëm si Mustafa Nano dhe ku. Në një lëmi ku shumica dështojnë dhe ka shumë pak mjeshtra. Ndërsa janë të shumë të dha që blejnë librin dhe presin të marrin autografe nga autori, ne e shkëputëm vetëm për pak çaste për të marrë impresionin e ti, një shqiptar I toskërisë, që vjen me këtë botim si geg. Unë jam tosk. Përballë një geg unë jam tosk. Ju vetë jeni geg. Në libër jam geg. Është një titull që me të shof ka provokuar. Edhe kjo do të thotë që loja që unë kam dashur të bëj po funksionon. Edhe më vjen mirë. Është një lloj provokimi që ka një qëllim të caktuar. Brenda libër ka një provokim edhe më të madh akoma, po provokim si thua I shëndetshëm. Kim që duhet zbuluar duke lezuar pesë? Pa, sigurisht. Pjesë e kësaj ceremonie ishin personalitetet të rëndësishme të jetës artistike dhe politike në vend.